Čestitam na početku rada. Non kryetaria komunës së Prizrenit për komunitete Memnuna Ajdini, në redaksin e gjuhës boshnjake në televizionin Besa, ka falendëruar këtë redaksi që së fundmi edhe boshnjakat edhe të gjitha ata që flasin gjuhën boshnjake mund të na dëgjojnë për sukseset dhe sfidat tona. Ajo që e veqoi këtë intervist ishte fakti se ajo mendonte se bazuar në kërkesën e banorve si dhe disa kritere të tjera mund të themi se tashmë i duhet qytetarve të Reçanit që ajo të jetë një komunë vete, pasi që tashmë Reçani plotson të gjitha kriteret sa i përket statusit komunës, ta ajo. Njavamo se kriterijume za formiranje prirodne resurse. Da, imamo i prirodne resurse, imamo ljudske resurse, imamo, dakle, destinacija koja pruža mnoge mogućnosti, posebno kad je u pitanju turizam, kako sportski, tako seoski, svakako nije samo turizam. Da, turizam, kada kažemo, onda to je uopšteno, ali svakako ugostiteljstvo je itekako poznato na nivou Kosova, da kažem, u našoj regiji, ali nije samo to. Ja smatram da imamo dosta resursa da pokrenemo i druge grane, privredne grane. Etarja Ajdini ka folur pasaj edhe për faktin sa tje ka mundosi të zhvillim të blektoris, si dhe të bujqësis. Dokazali, uspešno dokazali, gde proizvodi, njihovi proizvodi idu van Kosova, na zapadu, što je dokaz da rade jako kvalitetno, da se radi o kvalitetnim proizvodima organskog porekla. Ja ih pozdravljam ovom prilikom i želim i dalje uspešni rad. Oni su, da kažem, jedan jako dobar primer kako trebaju da se organizuju u bilo kojim oblastima, posebno poljoprivreda. Kursa jo ta se vjen nga subjekti politik Vaka, që është një subjekt politik që vepron tani 30 vite dhe se është për të pasur dy më së shumti tri parti politike të nacionalitetit boshnjak, sepse ne jemi komunitet me numër të vogull për të pasur shumë subjekte politike. Ja svakako odgovorno tvrdim da je to jedina koalicija na nivou Kosova što se tiče bošnjačke zajednice, ali želim reći da je zaista jedna koalicija koja je do sad dokazala da radi u interesu svoje zajednice, da ih smatram dostojanstveno prezentujemo i da štitimo interese Bošnjaka. Kurse sa i përket lidhje sa Bošnjakve të Kosovës me Bosnjan, ta se tani jemi dëshmitar se ende nuk e keni bashkëpunimin se si duat. Kurse sa i përket arsimimi, duhet të them se arsimimi në përgjithësi në Kosovë është një problem në vete. Por ne si boshnjak, këto probleme i kemi më të theksuara edhe për faktin se kemi mungesë të kuadrove arsimore. Por unë si nën kryetare ndihem mirë dhe kam pasur rast që tek unë kanë ardhur shumë qytetarë si boshnjak, turq dhe shqiptar që të kërkojnë një zgjedhje të përbashkët. Kurse ajo ka folur edhe për përkatësinë e komunitetit boshnjak, duke thënë se ne jemi autokton dhe prandaj kemi kulturë dhe traditën tonë. Kurse me tekst të veçantë është përqendruar për turizmin, që mund të jetë një nga lokacionat kryesore në Kosovë, duke theksuar se rajoni Prizrenit e sidomos turizmi malor. Ajo ka folur edhe për jetën jashtë kulturave zyrtare, tha se dua të them se jam nën e dy fëmijëve dhe jam grua familjare, por e propozoj dalje në natyrë, e dua ajrin e pastër, e sidomos e çmoj muzikën dhe e dua muzikën e vjetër boshnjake, si dhe po kështu mund të them se muzika nuk ka kufi. Porosia saj ishte që të gjitha ta që jetojnë në Prizren të kenë një bashkëpunim, pastaj një bashkëdyzim të artit, jetës dhe muzikës, si dhe në gjithë Kosovën të kemë mirë kuptim maksimal. Për të rinjët nuk ka kushte aq të voleshme, por porosia ime është që ndroni këtu dhe të zgjidhni dhe të gjeni vetën këtu, sepse këtu është më së miri. Këtu është më mirë se çdo kund në Perëndim, prandaj duke ditur se në Perëndim duhet punuar shumë e pak të jetohet, këtu mund të punohet e të jetohet mirë, tha ajo në porosinë e saj për rinjin.